Afrimistinë e severës shoqërohet me rritje të temperaturave dhe pranitë të thatësirës duke shtuar mundësinë për krijimin e vatrave të zjarrit. Vladimir Zhupa, shefi I ndërhyrjes së zjarrit pranë shërbimit të mbrojtjes nga zjarri Durrës, tregon për Adrianet se afrimi I sezonit turistik është shoqëruar edhe me një plan të veçantë masash. Jemi në prag të sezonit, siç e thatë dhe ju, dhe është aktivizuar plani I masave të drejtorisë për parandalimin dhe përballimin e gjithë situatës që kemi para, kur janë shkrirë aty detyrat e institucionit prefektit, si përfaqësuesi I autoritetit qendror këtu në qark, detyrat e datës 19/4 të prefektit, detyrat e zëvendës kryetares së bashkisë të datës 8/6 për të gjithë shërbimet e posaçme për gjithë njësit administrativ, në mënyrë të veçantë do të merrem masa nga bregdritësit për mos bërë timosje pa pajisje të posaçme, për ndalimin e zjarreve 200-300 metra larg gjithë zonave, domethënë të mbrojtura kullotave, zonave domethënë të pjullzuara, për kontrollin e aktiviteteve të turistëve domethënë gjatë kësaj periudhe për të mos patur një emergjencë jo me cigare me këto, detyra për gjithë komunitetin për domethënë zonën rurale, për fshatarë, për gjithë fshatarësin për të mos djegur domethënë në kashte këto për të përgatitur kullota domethënë edhe pastaj nuk I kontrollojnë dot dhe kërkojnë ndihmën e shërbimit tonë dhe shkojnë me orë të tëra ditë domethënë pa domethënë kërkojnë bashkëveprimet nga shërbimet e tjera. I kemi në kontroll gjithë gatishmërinë e efektivit të pajisjeve, mjeteve për të përballuar sezonin, për të qenë pranë komunitetit, bashkëpunësi gjithmonë komunikues me ta. Jemi në bashkëveprim me të gjitha shërbimet e tjera, shërbimin e autoritetit portuar në Durrës, shërbimin në Shijak, shërbimet e tjera, domethënë që kemi këtu me të gjithë me drejtorinë e mbrojtjes së pyjeve, me njësitë administrative, nesër dhe pasnesër kemi kontroll, domethënë gati bashkëveprim me ta për funksionimin e sistemit të lajmërimit, për funksionimin e skuadrës vullnetare që kanë, për situata emergjencë, domethënë për të gjitha, domethënë masat. Zjarfiksi Zhupa veçon dy nga shkaqet kryesore të rënies së zjarrit gjatë stinës së nxehtë. Në radh të parë, banorët e zonës, domethënë për përgatitur parcela e kullota për efekt kullot, domethënë djegi kashte kështu dhe pastaj u del në kontrolli dhe kërkojnë ndihmën e shërbimeve tona kur vinë orët e vona të natës, që rrezikojnë banesa, se ka banesa pranë tyre kështu. Atëherë shkojmë dhe domethënë në shumicë të rasteve nuk gjejmë as ndihmën e banorëve, domethënë. Ka njerëz që mbartin energji, domethënë kriminale të thuar dhe ose këta piromanë që vën domethënë kanë dëshirë të shikojnë se si domethënë do kryejnë detyrat forcat tona, si shkojnë edhe lën banesat që mund të ketë një zjarr dhe shkojmë dhe fikim zjarret që shkojnë domethënë I vën me dëshirë këta piromanë. Tre ditë më parë, një sipërfaqe pishash në Kodërvil u doq, ndërkohë që sipas banorëve të zonës, efektivët mbritën me vonesë në vendngjarje. Shefi I ndërhyrjes për mbrojtje nga zjarri shpjegon situatën e krijuar, e cila më së shumti ka lidhje me rrugët e ngushta që pamundsojnë mbritja në kohë të zjarfiksve, duke vënë në rrezik edhe jetë njerëzore. Pasi zjarri merr për masa të mëdha brenda një kohe të shkurtër. Vonesat ndodhin për arsye objektive, shpjegon përgjegjësi Zhupa. Për anë sezonit kemi përcaktuar gjithë zonat me rrezik qoftë në zonën rurale, qoftë në zonën domethënë urbane, për rrugët e ngushta, për shisit që paraqesin rrugët e ngushta, fluksi domethënë I shtimit të njerëzve, turistëve në të kohë, dhe parkimet e rënduara, dhe këto bëjnë shpesh që ne domethënë të rrim në rrugë të madhe për të edhe shtrim tubat të thuash 400 metra, 300 metra për të vënë, pse se nuk lëvizin dot për shkak të parkimeve të rënduara, rrugëve të ngushta dhe kjo. Zjarfikset efektiv jo ditën del për 30 sekonda dhe natën jo më tepër se 1 minutë. Është domethënë kjo. Kurse ne lëvizim me rregull qarkullimi, sikur 7 semafor dhe ne do ndalojmë në të 7, nuk mund të shkelim me rregullat e qarkullimit. Nuk do është në shumë raste na shoqërojnë forcat e policisë që duhet të udhëheqin rrugëkalimet, duhet të garantojnë perimetrin e sigurisë. Domethënë këto nuk ndodhin. Ne jemi të vetëm. Marrim sinjalin, nuk na udhëheqin. Nuk domethënë këtë bashkëprimin rendin e kemi domethënë, por edhe çalon në situata të caktuara. Kemi vajtur në kohën maksimale. Do të thonë, ne zgjedhëm rrugën më të shkurtër për të ulur sa në maksimum në kohën e reagimit, për të patur ndërhyrje sa më efikase dhe efektive. Se nëse ne shkojmë me vonesë, zjarrim I madh rëndon jetën edhe frymarrit, qoftë në banesa, qoftë atë vështirëson domethënë fikjen e tij. Ne duam një zjarr të gjejmë momentet e para. Çdo zjarr 3-4 minuta ndiqet në dytorë dhe pastaj merr me brumasa. Kështu që nuk është interesi I zjarfikëve që të vonohet këto rrugës. Këto janë arsye thjesht arsye objektive. Ne kemi në zonën e kallës që një pemë rën, domethënë që qëndron akoma, nuk na lejon të kalojmë tej.
Dhe i kemi kërkuar shëpirë punë. Ali që ta presin e që, kemi vajtë dhe me forcatora, po pa mundësi do më të ndërshu. Kemi shumë sektori që i kemi të përcaktuar, qoftë në zonën urbane, qoftë në zonën rurale, i kalendot. Për shumë në zonën, ja, për gjatë rrugës Aleksandr Goga, tek tuneli Curit, rruga e Stanit, rruga e Kominit, tek shkolla e Djadushi, pas Gjukatës, pas prefekturës, zona amfiteatrit, bloku tek shkolla Shaqe Mazreku, te ish dega ushtarake, zona për rreth hotel Volgës, objekte në aksin e rrugës Pavarësia, tek në plazh, që nuk domethënë nuk ndryrim dot dhe nuk realizojmë ndryrje dot efikase dhe efektive për shkak të parkimit të rënduar, për shkak të rrugëve të ngushta, domethënë. Edhe ne detyrojmë të rrim në rrugë të madhe dhe shtrim ato, mirëpo këta minuta që nëse ne nuk pozicionohemi me mjet dhe me forca afër objektit, kjo vëshison atë se do shtrish tre tuba, katër tuba. Domethënë veprimet teknike taktike të efektivit zjarfikse do të jenë aq efektive domethënë sa që janë atë, se përkushtimi është maksimal, është deri vetëm i zjarfikse. Ne nuk janë kthyer njerëz të dështuar nga 11 ndërhyrje dije. Dalje për 30 sekonda, mbritje në kohë, edhe vendosja ka dëshmëri për ndërhyrjen e radhës. Bashkëveprimi me të dy stacionet ndërmjet me plazhin, bashkëveprimi me domethënë me shërbimin e autoritetit portual, bashkëveprimi me stacionin e Shijakut, domethënë dua t'i falenderoj dhe të qoftë shërbimi Shijakut dhe të autoritetit portual, që shumë raste mbajnë gatishmëri kur ne dalim në zonë rurale, ata mbajnë gatishmëri për një palestër, për një subjekt që mund të bjerë zjarr. Por a është e mundur ndërhyrja në kohë zjarfikse kur vetrat e zjarrit janë të shumëfishta në të njëjtën kohë? Ju përmendët 11 raste ndërhyrje brenda një dite. A është e mundur që të përballohet gjithë ky fluks? Po është i mundur se në një zjarr kemi shkuar. Ne në zjarrin tjetër ka shkuar stacioni i plazhit, në një zjarr tjetër kërkuam ndihmë shjakun, në dy zjarre kërkuam ndihmën e autoritetit portual, domethënë që ne domethënë në pamundësi për të shkuar atje. Më herë domethënë sidomos për sezonin veror, për rritjen e nivelit të gatishmërisë, do të kemi shërbime të përforcuara. Domethënë ata që në shërbimin dije, dy nga i efektivit do të jenë sot prapë këtu, 24 orë. Me grupin që merr shërbim sot, dy fjalë vjen që lan dije shërbim në mëngjes, me grupin tonë do të jenë këtu. Se ne ngrëm stacionin provizor në gjinën e Larsit, strukturojmë stacionin provizor në gjinën e Larsit dhe njëkohësisht me efektivin ton vazhdojmë shërbimin tek kompleksi vilave qeveritare, që s'mund t'i lëmë. Pra do të ketë stacion gjatë periudhës së verës në gjyrin e lartë. Është me vendim qeverie, domethënë ai stacion ngrihet struktura stacion provizor në zonën turistike gjyrin e lartë. Ai po, ai ka detyra të pavarura, është stacion me komandë shërbimi. Duke dorëgjur vëmendjen uniformave blu dhe duke kërkuar një bashkëpunim më të ngushtë, efektivi Zhupa i bën apel qytetarëve të jenë të kujdesshëm, duke mos anashkaluar edhe përdorimin e bombulave të gazit, që duhet të jetë i kontrolluar në çdo kohë. Tashti në kuadër të sezonit, por u them që gjithë banorët e zonës rurale, domethënë të mos ndjekin kashtra për të përgatitur kullota dhe parcela për efekt, domethënë ato levertin e tyre, se dela kontroli dhe në angazhon me orë të tëra dhe vemi atje, kërkoj dhe bashkëm për me tyre dhe nuk dalin nga dera shumë fatar. Më tënë, jo për të ndjene për jesin, se ka tjera organet ndjene, por nuk dalin për tokën e tyre që po rezikohet të shpia. Në më tënë, kjo, thirje për policin që të evidentoj dhe të vërë në hyqem situatën, sidomos për piromanë për taj që të bëjnë njerëz me energji kriminali që ndezni zjarë për pasion situatë. Sidomos, po të gjithë kujdesshëm, kurse për qytetarët për përdorimin e bombave të gazit, për të marrë bombla tek subjektet, domethënë që janë licencuar atë dhe të distributorët e tyre me etiketë sqaruese, bombla të kolauduara, që domethënë mbarohet të bombës ku merr bombën, jo bombën ku shiten çdo cep, që në qarkun tonë, të paktën në bashkin tonë ja bën në hyqin tonë. Domethënë nuk ka me taj sforce që një një prefektura 2-3 vjetët e shkuara, këto josh nuk shiten më bombla në rrugë ose bombla në markete dhe këto që përmirësit. Po, subjektet e licencuara dhe distributorët e tyre të tre, si që ka adi gaset, tjera.